kjo pjesa e të qenit njëri ëndërrimtar, sa mirë na bën të paturit ëndra dhe dëshira dhe deri ku duhet jetë ajo pjesa ku të shkëput pastaj nga realiteti dhe të qëndruarit me këmbë në tokë, të gjitha. Po e nis me Arlindën, një botë me ëndra është e bukur gjithmonë, që në fëmijëri veçanërisht që s'ka si të jetë ndryshe fëmijëria pa ca ëndra të bukura. Po, në fakt nga smoja ajo që the, në fakt çfarë është njeri vërtet një person i cili nuk ka ëndra? Nuk ka mundësi. Do me thënë që njeriu dhe qenia njerëzore është lidhur me do e mos me ëndrën, me të nesërmen, sepse mendon që do jetoj gjatë dhe ndonjëherë dhe kjo lloj mënyre të ndërruarit duhet ndarë midis asaj të vrapuarit pa kuptuar se ku po vrapon, edhe të vrapuarit drejt një ëndre, që është gjëja më normale dhe më njerëzore në botë. Edhe në fakt nuk ka kuptim, realisht jeta nuk ka kuptim pa pasur ëndra. Është si një lloj motivimi. Do të ishte si një gjë e ftohtë edhe pa kuptim, do ishte një vegjetim. Kjo është ajo gjëja që na ndan në fakt nga krijesat e tjera të kësaj bote. Edhe është një që shumë e bukur, unë personalisht, le ta marrim secila nga vetja jonë, jam njëri që e vogël kam pasur vërtet shumë ëndra dhe edhe të cilat edhe sot, unë dhe sot ëndroj. Ëndroj pak nëse, kjo është ajo diferenca, do me thënë midis të ëndruarit kur je e vogël jeta sapo ka filluar, dhe të ëndruarit në një moshë më të madhe të shtyrë, tashmë që po themi që në një farë mënyre i ke realizuar pjesën kryesore që ka të bëjë për shumë ëndra, që ka të bëjë për shumë me punën. Dhe sot unë për shumë nuk mund të mendoj se do bëj një punë tjetër. Unë personalisht nuk e mendoj. Ka njerëz në fakt që e ndryshojnë këtë gjë dhe vërtet kam i adhuroj si qenie, sepse është vërtet mua më duket sikur tani më nuk kam. Por natyrisht që të kem ëndra edhe të vockla, edhe më afat shkurtra, vazhdoj që të kem. Vazhdoj që të kem një ëndër që të shkojë në një vend të caktuar. Vazhdoj të kem një ëndër edhe të bëj një libër që do vi më vonë, që nuk është... Duke që më shumë ëndra afër realitetit tani? Po janë më më reale, më të prekshme. Për sa përket mua, se duat ja lë edhe vajzave të tjera që janë këtu, është një gjë shumë e bukur e vura re, jemi 5 vajza, kështu që është shumë bukur. Edhe e kam gjithmonë kënaqësi që t'jem në panelet të tilla. Faleminderit. Sepse flas duke thënë këtë gjë, është këto ëndra tona duke i folur me njëra tjetrën, mendoj që japim edhe mesazhe shumë të bukura. Po, tregojmë shumë edhe për veten. Sepse vajzat sidomos kanë shumë nevojë për të ëndrruar. Edhe nga natyra janë më ëndrrimtare. Më natyra, por natyrisht të ndrojnë gjëra të mëdha, në kuptimin gjëra të mëdha edhe të bukura. Edhe do të realizosh në një farë mënyre. Do përmend para se të dalim te ëndra, se mbase duhet ta bëjmë radhë. Por doja të përmendja, se kjo më erdhi në mendje që kur Agita ma dërgoi temën e emisionit, është një moment e libri Michelle Obamës të bëhesh, është një moment në një çast caktuar, sepse ajo është një grua përveç se ka ndruar shumë fort, por dhe ka dashur të imponohet fort. Edhe ka një moment që thot, ju them një gjë të gjitha mikeshave të mia, në një moment caktuar në jetë. Lini gjithë shka, lini, po themi, harroni së menduare që keni një burë, që keni një fëmijë, që keni një familje, dhe mundoni të kaloni ca orë të mira me njëra tjetrën, së bashku, duke i dhënë kohë vetëm vetes tënde. Dhe kjo është një për shumë nga ato ëndra të cilat nënat, të cilat janë me fëmijë, ti pak më parë po thoje për djalin që është pa qef, apo gjëra tjera. Të vi një moment, jo se do mendosh, gjithmonë do mendosh për këtë gjë, dhe është pjesë përbërëse e jetës tënde, po të mendosh për veten tënde. Dhe kjo është një pushim për veten. Shumë e rëndësishme. Që mund ta kalosh. Edhe këtë po thoja, dhe këtë doja thoja, edhe në intervalet midis rritjes, sepse në momentin që vjen një moment që ti duke sikur ke mbaruar puna, aty pastaj duke sikur je pa motiv, sepse atë ëndër që ti e ke pasur, e ke harruar ta ëndërrosh. Dhe shumë e rëndësishme që në momentet caktuara, fëmia nuk do asnjëherë, do me thënë, mendoj që fëmia nuk diskutohet në këtë histori. Po them që të japësh kohë dhe të ëndërrosh për të gjithë rrugëtimin që je krah familjes si shtyllë kryesore. Është shumë e rëndësishme që të japësh të gjesh kohë për ëndra dhe realizimin e tyre. Pikërisht, sepse ne në moshë të rritur është ajo që thamë dhe më herët, tani ëndrat janë më të mundshme dhe më të prekshme dhe ne kemi atë sensin se çfarë mund të bëjmë. Po kur kemi qenë më të vogla, s'ka qenë ndoshta kështu. Dhe do doja të dija ëndrat që keni patur kur keni qenë të vogla. Po Kristi ke patur ndonjë ëndër që s'është realizuar, që ndoshta tani kur e kujton të vjen dhe për të qeshur që si e pas ka menduar këtë gjë. Gjithmonë kam pasur ëndër të jem aktore, nuk e di nga më ka ardhur që më ka ardhur. Po, unë mendoj që nëse do jetë meant to be, e thënë për të bërë, do bëhet. Jo, është vetëm të rregullojmë pak mikrofonin këtu, se nuk të dëgjojmë mirë televizionin.
Ja, perfekt, tani po. Kështu që unë ja kam lënë rastësisë dhe me këtë ëndër kam lënë në paqe, si të thuash. Pjesën Pra nuk po e kërkon, se aktore Edhe mund të bëhet. edhe mund të bëhet. Edhe mund të bëhem, ka qenë një gjë që nuk e kam kërkuar apo ta testoj. Kam qenë gjithmonë kurioze që dikush profesionist të më shohë nëse unë kam aftësinë për të bërë aktore, se ndonjëherë dëshira me realitetin, për shembull edhe të qenurit këngëtare kam pasur gjithmonë qejf, po kjo dihet që është futur te ajo kutia që nuk bëhet. Kështu që si të thuash, kam qenë kurioze për të parë nëse a do ishte një gjë e mundur për mua teknikisht, po flas nga ana aftësive. Po gjithsesi ja kam lënë rastësi se kam aq shumë gjëra që po ndodhin tani edhe mendoj që ndonjëherë duhet t'ia lësh rastësisë ca gjëra. Që kur kam qenë e vogël, kam pasur një dëshirë dhe si të thuash gjithashtu edhe një, sikur ti e di që do ndodhi diçka, që do jem e famshme dhe e suksesshme. Kështu e përktheja kur isha e vogël. Që do bëj diçka që njerëzit të më njohin, që të jem e famshme dhe e suksesshme me kalimin e viteve dhe me arritjen e pjekjes, si profesionale po dhe personale, ai përkthimi të famshme dhe suksesshme, që është shumë si përfaqësor kur e mendon, përkthehet në të dhënurit tek njerëzit dhe të pasurit një kontakt, një mënyrë kontribuimi tek audienca. Dhe unë vërtetoj që dita ditës, çdo ditë më shumë, kjo gjë më bëhet realitet. Mendoj që jam shumë ende në fillimet e mia të asaj gjës që mund të arrijë potencialin në jetën time, po që unë brenda vetes e ndjej që jam shumë aligned apo shumë në sinkron me çfarë është qëllimi im për të bërë. Por je në fillim të ëndrrës tënde, ama. Jam në fillim, mendoj që jam në fillim. Ka ko. Po, patjetër. Sepse është plani, ndoshta tani më i detajuar, duke parë hapat që ke hedhur, ti fillon edhe kërkon patjetër më shumë dhe ti krijon një lloj agende të gjës se si do të vazhdojnë punët në lidhje me këtë raportin. Po, por unë mendoj që gjithsesi pavarësisht detajimit të agendës, është mirë të lëmë edhe pak hapësirë për improvizim. Mendoj që është shumë e rëndësishme. Ti beson te kjo në kohën e dur në vendin e duhur? Unë besoj shumë këtë dhe mendoj që çdo gjë ndodh për një arsye. Edhe sado e keqe mund të jetë, dhe sado sfidë të duket për momentin, çdo gjë ndodh për një arsye. Dhe përgjithsisht arsyeja është një arsye e mirë, pavarësisht se ne në atë sekond nuk arrim dot ta shohim. Dhe mendoj që kjo lënia e hapësirës për një çast spontaniteti të bën më vigjilent që ka shumë gjëra të bukura në jetë dhe ne nuk kemi pse ta limitojmë vetëm në një aftësi, vetëm në një drejtim. Pra mund të ketë shumë dimensione nga ku ne me aftësinë tonë të zhvillohemi.